Shorti I çeyrek finaleve të Champions League-s që u hodh të premten në Nyon, serviri për balje mjaft interesante, mes të cilave edhe atë që do të vendosë për balë dy kampionët më të fundit e Evropës, Realin e Madridit dhe Chelsea-n. Kjo do të jetë përplasja e tyre e tretë në poaj sezone. Në dy rastet e më parshëm praktikisht kush ka kaluar këtë duel me sukses, pastaj në fund ka shkuar në finale e madje ka dalë edhe kampion. Fillimisht këto dy ekipe u ndeshën në gjysmëfinalen e 2021-shit, atëherë kur ishin londinezët që kaluan më tej pas barazimit 1-1 në Madrid dhe suksesi 2-0 në Londër, ndërsa më pas shkuan deri në finale aty ku mundën Cityn. Ndërsa edicionin e kaluar Real Madridit mori haku në çerekfinale duke I eliminuar Blu të Londrës me rezultatin 5-4. Dhe më pas në Paris u shpallën kampion të Evropës për herë të 14. Megjithatë, precedentet e deritanishëm mes këtyre dy skuadrave në UEFA Champions League flasin për dy fitore të anglezëve, një të Realit dhe një barazim. Deshjet e radhës janë në program së pari më 12 prill në Bernabeu, teksa kthimi do të luhet më datë 18 në Stamford Bridge. Një tjetër supersfidë që doli nga shorti I së premtes ishte ajo mes Bayernit dhe Manchester City-t, që do të përballen me njëra tjetrën për herën e parë në fazat me eliminim direkt të Champions League. Më parë janë ndeshur 6 herë në grupe, teksa bilanci flet për 3 fitore të Citizens dhe po aq të Bavarezëve. Pep Guardiola do të rikthehet të ndeshet me ish skuadrën e tij pasi për herë të fundit e bëri në një misure të zhvilluar verën e kaluar dhe ku e mundi 1-0 Bayernin, të cilin e drejtoi nga vitet 2013 deri në 2016, duke u udhëzuar në 3 gjysmëfinale të Champions League-s radhasi, por pa e fituar asnjëherë trofeun. Do të përballet më një herë si ish ndaj City-t edhe Joao Cancelo, portugezi që kaloi te Bavarezët gjatë mercatos së janarit, ndërsa do të rikthehet edhe përballja e Haaland me një kundërshtar gjerman që pas largimit të tij nga Bundesliga. Konkretisht në 7 precedent kundër Bavarezëve norvegjezi ka arritur të shënojë 5 herë, ndërkohë që është padyshim edhe kërcënimi kryesor I kampionëve të Gjermanisë për dy sfidat të ardhshme të çerekfinaleve. Këtë në një farë mënyre e ka evidentuar dhe administratori I Bayernit Oliver Kahn. Fansa tan dhe ata të futbolit në përgjithësi mund të jenë tepër entuziast për këtë përballje. Do të takohemi sërish me Pep, me Erling Haaland, apo edhe me lojtarë të tjerë mjaft të njohur që kanë dalë nga Bundesliga. Ishin fjalët e ish portierit tashmë drejtues në klubin gjerman. Përballja e parë do të luhet më 11 prill në Etihad të Manchesterit, ndërsa më 19 prill në Munich vendoset përfundimisht se kush kalon në gjysmëfinale. E sigurt është një klub italian do të jetë në katërshën e skuadrave më të mira të Evropës, pasi goglat e Nyonit dhuruan një derbi italian. Nuk do të jetë një tjetër Milan-Inter siç ndërrohej nga drejtuesit apo dhe tifozët e të dy ekipeve, por një Napoli-Milan. Vetëm njëra prej tyre do të jetë në gjysmëfinale, aty ku do të ndeshën me fituesin e çiftit tjetër ku bën pjesë edhe skuadra e tretë italiane e kualifikuar në çerekfinale, pra Interi, që në short peshkoi Benfikën. Milan ka gjetur në rrugën e vet Napolin që nuk ishte arritur asnjëherë më parë mes 8 ekipeve më të mira të kontinentit të vjetër. Përvoja e Champions League-s anon nga ana e kampionëve në fuqi të Italisë, kundrejt atyre që pritet të shpallen kampionët e rinj të Serie A. Në fakt për Napolin kjo është hera e dytë që përballet me një kundërshtar italian në Kupat e Evropës. Precedenti I vetëm daton në sezonin 88-89, kur napoletanët kaluan turin çerekfinal kundër Juventusit në Kupën e UEFA. Kurse për Milanin, derbi me një ekip italian është hera e tretë brenda 20 viteve, pasi në 2003 dhe 2005 luajtën kundër Interit, duke shkuar madje në të dyja herët në finalen e kompeticionit. Kuqezit kanë humbur vetëm një herë në precedentet që kanë pasur në Kupat e Evropës me ekipet italiane, konkretisht një 2-0 përballë Parmës në Superkupën e vitit 93. Ndeshja e parë midis Milanit dhe Napolit luhet më 12 prill, kurse ajo e kthimit në Diego Armando Maradona të martën e 18 prillit, ndërka sa e takon Interit dhe Benficës. Këto dy skuadra nuk janë sfiduar kur në arenën e Champions League. Përballja e fundit ishte në kupën e UEFA 19 vite më parë, ndërsa bilanci në 3 precedente më parshëm shet 2 fitore të Interit dhe një barazim. Zikatri do të luajnë ndeshjen e parë në transfert më 11 prill, kurse San Siro do të presë sfidën e kthimit më datë 19. Gjysmëfinalja ku mund të vinë një përballje e skuadrave italiane shton shanse që një ekip nga Serie A të përfundojë në finale për herë të parë pas 6 vitësh, teksa për herë të fundit e bënte Juventusi në 2017, atëherë kur mundej nga Reali Madridit.